si një vit i më parë, 10 vjetëve më parë, 20 vjetëve më parë. Ne e dim gjitha gjërat, asgjë nuk ka ndryshuar, asgjë nuk ndryshon në jetën e përditshme të qytetarëve shqiptar, korrupsioni e gjitha me rradh. Problemi unë doja thjesht të komentoja diçka të vogël. Problemi i një diplomati, në rastin që përmendi kolegu Lita, problemi i një diplomati nuk është kur vjen në një shtet, nuk mund të thojë që ky është i korruptuar, ky është kështu. Ai ka ardhur për një çështje tjetër, jo për Shqipërinë. Kur ka ardhur Blinken në Tiranë, ka ardhur për një çështje tjetër, nuk ka ardhur për të diskutuar problemet e brendshme të Shqipërisë. Ka ardhur për luftën në Ukrainë, sepse ai ka ardhur me datë 15 shkurt ka qenë në Tiranë, me 28 shkurt ka ardhur, është ka qenë samiti i vendeve të Ballkanit perëndimor me presidentin Zelenski, dhe kjo ka qenë pjesa më e rëndësishme e vizitës tij. Prandaj sigurisht që ne presim shumë nga raportet e ndërkombëtarëve. Ato janë të shkruara të zezat mbar, në fakt që në vitin 92 ose që në vitin 2002 kur ka filluar progres raporti i Komisionit Evropian, na thuhet duhet luftoni korrupsionin, duhet uleni në bisedime me njëri tjetrin, sepse ne nuk ulemi në bisedime. Po deklaratat pa fund të krispaten i tabelën. Pra, nuk ka, qështja është kush, qarë presim ne, të vinë oficeret e policisë amerikane, apo gjykatësit, apo prokurorët amerikan, të vinë tu, apo gjerman, apo francez, të vinë tu të në i bëjnë punët. Jo, unë nuk pres në që të vinë ato të në i bëjnë punët. Dhe ky raport, sigurisht që është i mirë pritur, është shumë i rëndësishëm, na tregon situatën reale, por duhet i bëjmë ne punët. Kjo është. Esmeralda? Po, vazhdojnë atë.